ditë është një thritje për të gjithë ata që janë të lodhur duke pritur. Pra nëse jeni të lodhur duke pritur, duke ushtirur, duke bërë diçka që nuk doni të bëni, duke thënë gjëra që nuk doni të thoni, duke jetuar një jetë që nuk doni ta jetoni me njerëz që ndoshta nuk doni të shoqëroheni dhe jeni gati për të thënë stop, kjo video është për ju. Përshëndetje të dashur miq. Kjo video është në lidhje me portalin 77, pra data 7 korrik, kur edhe kjo video është filmuar dhe postuar. Dhe të gjitha ato që ne do të flasim, ju mund t'i aplikoni që sot, por edhe për gjatë një dritare për 7 ditësh, kështu që mos u trëmni nëse nuk keni kohë ditën e sotme, nëse ju dëshironi vërtet që t'i kryeni si rituale apo thjesht të merrni nga këto energji. Sepse është si një shembull që po më tregohet që këto energji në background në fakt janë për këdo të vlefshme dhe për këdo janë aty që dëshiron t'i marrë t'i deklaroj. Por, vetëm nëse ju i shikoni dhe vetëm nëse ju pranoni t'i merrni, pra nuk është se ju detyron dikush që t'i merrni. Dhe ideja është që vërtet ju suportojnë ju, pra të punoni me portalet, për gjithë ata që i pëlqejnë aspekti energjetik dhe këto tema shpirtërore për cilat ne flasim, vërtet të punoni me portali ju ndihmon. Qoftë edhe në background, qoftë edhe nëse nuk keni shumë vedije për këtë, ju ndihmon dhe ju suporton energjia, qoftë të punoni me hënën, me fazat e hënës, pra në lidhje me manifestimet tuaja, e të tjerë e të tjerë. Kjo ditë është një thritje për të gjithë ata që janë të lodhur duke pritur. Pra nëse jeni të lodhur duke pritur, duke ushtirur, duke bërë diçka që nuk doni të bëni, duke thënë gjëra që nuk doni të thoni, duke jetuar një jetë që nuk doni ta jetoni me njerëz që ndoshta nuk doni të shoqëroheni dhe jeni gati për të thënë stop, kjo video është për ju. Sepse po arrini këtë pikën kulminante për të thënë stop, mjafton, tani më duhet marr feret e jetës time në dorë. Është një ditë që është një thritje për ju, pra, që të jeni në përputhje me të vërtetën tuaj. Dhe kur themi të vërtetën tuaj, do të thotë vetja juaj e vërtet, çfarë ju pëlqen të bëni, kush juve ju pëlqen të jeni, pa dashur që të impresiononi ti kë, t'i bëni qefin dikujt, të jeni pjesë e një komuniteti vetëm që pra të bëni siç thuhet vetëm që t'jeni pjesë e pranuar e këtij grupi. Dhe nëse juve ju duhet ndihmë për ta kuptuar këtë, kujtoni veten tuaj të vogël deri në 5 vjeç. Çfarë pëlqente, çfarë bënit, si ishit, kush ishit? Mund të keni qenë shumë ndryshe nga tani. Pse? Sepse nuk donit atëherë të impresionon dikë. Ju ishit të lumtur ashtu siç ishit dhe jetonit në të vërtetën tuaj. Por me kalimin e kohës, situata ndryshojnë, fillojnë grupet shoqërore, në adoleshencë unë mendoj që është pika kulminante e ndryshimit dhe në momenti që për shembull janë edhe emocionet çik luhatse, ka shumë gjëra që ndikojnë, por është një pikë që njerëzit fillojnë dhe ndryshojnë totalisht, ndoshta rrugtimin e jetës së tyre. Por nuk është asnjëherë vonë për të marrë përsëri feret e jetës në dorë dhe për të deklaruar të vërtetën tuaj përsëri. Nëse ju jeni të gatshëm ta bëni këtë dhe nëse dëshironi, sigurisht. Dhe një ritual shumë i bukur, sepse po i ndërthur edhe leximin edhe ritualet njëkohësisht, kështu po ndjej me udhëzuar. Një ritual shumë i bukur është të shkruani 7 frikra, 7 besime, 7 vështirësi apo pengesa që ju gjykoni që janë në realitetin tuaj. Në njërin anë të një flete dhe në anën tjetër 7 gjëra që ju dëshironi të ftoni. Sepse duke qenë se po të çlironi këto 7 gjëra, bëjnë vend për 7 gjëra të tjera apo jo. Dhe ju mund të zgjidhni çfarë janë këto që ju doni të ftoni. Nëse ju thjesht e lini ftesë të hapur, mund të vi kushdo çfarë do. Por nëse ju, si kur po bëni një festë për shembull, dhe mund të vi kushdo në festën tuaj. Por nëse ju deklaroni që doni pikërisht ta 7 miq t'ju bashkohen në këtë festim, ata 7 miq do të vinë. Prandaj është e rëndësishme që t'i deklaroni dhe t'i shkruani, t'i specifikoni çfarë doni të ftoni, çfarë doni të çlironi një herë dhe çfarë doni të ftoni. Një ritual shumë i bukur vizualizimi që unë di vallëzuar të ndaj me ju që t'ju ndihmojë në këtë proces, është për shembull të shikoni çfarë ju doni, kush doni të jeni, çfarë doni të keni, çfarë do qoftë, pra ajo që ju doni. Ta vizualizoni, ndoshta personin me cilin doni të jeni, shtëpinë që ju doni të keni. Dhe është një rrugë që ju të shkoni aty. Për disa për ju kjo rrugë mund të paraqitet, pra ju mund të jeni më poshtë se sa ajo që ju doni dhe mund ta shikoni për së poshtë, domethënë manifestimin tuaj që është lart, që do të thotë që thjesht nuk keni nish dhe ju duhet që të çlironi këto bagazhe të rënda me besime dhe ku diun gjithçka të rëndë që ju mban poshtë
me qëllim që të ngriheni dhe të bëni njëshme manifestimin tuaj. Por për shumica prej jush, unë ndjej që ju jeni në këtë rrugë, pra njëshme manifestimin tuaj, sepse jeni pikërisht në pikën që po thoni stop. Pra, vetëm një gjë e vogël ndoshta ka ngelur si pengesë që ju të takoni atë që ju dëshironi. Një gjë shumë e vogël. Dhe kjo ditë ofron këtë mundësi që ju ta shikoni dhe ta sqaroni këtë gjë. Dhe si mund ta bëni? Pra e pat veten tuaj dhe përballë është manifestimi juaj. Tani më shikoni si po ecni, rrugën që po merrni. A ka ndonjë pengesë, a ka ndonjë grop, po ecni me vështirësi, apo po ecni lirisht, të lumtur apo jo, si është koha dhe moti përreth. Pra të gjitha këto janë shenja për ju. E mira është thjesht të shikoni gjithçka sepse vërtet është një shenjë dhe vërtet ka shumë kuptim dhe domethënie. Por për shumica për ju po ndjej që thjesht koha është me diell, pra ju po shikoni qartë, sepse kjo ditë ju mundson të shikoni qartë. Pra koha është me diell. Është koha që ju të shikoni çfarë po ju pengon. Përpara mund të shfaqet në një gur, në një shkëmb, pra grop, siç tham, ndoshta edhe pemë, ndoshta asgjë, ndoshta një pasqyrë, ndoshta një flusk, sapuni. Të gjitha këto kanë domethënie që do të thotë që a është vërtet diçka e vogël, diçka që nuk ka rëndësi, nuk ka ndonjë peshë të madhe, është thjesht një flusk sapuni, apo është diçka si shkëmb. Por ky shkëmb mund të simbolizojë kokëforcin tuaj për të parë disa situata të rrethana, për të thënë diçka, e të tjerë. Kjo mund të jetë shumë e ndryshme për secilin, prandaj nuk është se po futem në shumë specifika, ju po doni mund të më tregoni situatën tuaj dhe ju ndihmoj më tej, por është shumë e ndryshme për secilin dhe intuita juaj do ja tregoj specifikisht për ju, atë që ju keni nevojë. Pra thjesht pyesni, thjesht dëgjoni, jeni të hapur të dëgjoni dhe kaq. Ju këshilloj shumë që të reflektoni, të shkruani sepse kjo është një ditë reflektimi, pra të shkoni brenda në thellësinë tuaj, të zbuloni veten tuaj, kush jeni, çfarë doni të vërtetën tuaj dhe të jeni në përputhje me të. Me qëllim që dhe realiteti të reflektojë këtë të vërtet, dhe jo një gënjeshtër, sepse duke qenë një gënjeshtër, realiteti do të jetë një gënjeshtër për ju. Dhe mund të kaloni kohë në natyrë, të tokëzoheni, pra të shkruani, të reflektoni. Nga ana tjetër, nëse juve ju pëlqen të punoni me kristalet që unë ndjeva uzuar për këtë ditë për të ndarë me ju janë ametisti, me një ngjyrë vjollc, vjollc, që ndihmon vërtet shumë me çakrën e kurorës, që ndihmon të jeni të hapur ndaj këtyre epifanive, intuita juaj të flasë më qartë për ju, lapis lazuli që ndihmon të aksesoni të vërtetën tuaj të brendshme, njohuri të brendshme, ndoshta edhe njohuri të lashta. Kianite që ndihmon shumë vërtet me pjesën e komunikimit, me intuitën, me rritjen shpirtërore e të tjerë. Sodalite që përsërish me komunikimin, pra përgjithsisht kristalet që janë me ngjyrë blu, ndihmojnë shumë me komunikimin. Ndoshta me dhimbje të ndryshme trupore, me qetësimin, relaksimin. Dhe selenite që është nish për pastrim energjetik, madje selenite është kristali vetëm i cili vetë pastrohet dhe pastron kristalet rreth tij. Dhe clear quartz është kristali që unë sugjeroj që të gjithë ta kenë nëse vërtet duan një kristal. Dhe clear quartz simbolizohet si master healer dhe gjithashtu amplifikon të gjithë kristalet që ka përreth. Pra, janë kristale shumë të fuqishme, të gjithë këta në këtë listë. Nëse ju keni njërin prej tyre, mjafton. Nëse nuk keni asnjërin dhe nuk keni mundësi t'i merrni, gjeni një foto diku në Google, kudo që mund ta gjeni. Edhe vetë fotoja, nëse ju synoni që të lidheni me këtë lloj energjie dhe me këtë kristal, ju ndihmon vërtet shumë. Dhe ngjyra që mund të përdorni, ndoshta si për të shkruar të gjitha këto që ne tham, mund të jenë ngjyra e bardhë, ngjyra blu, ngjyra gold, edhe që ndoshta ta vishni për të amplifikuar këtë lloj energjie. Gjithashtu të punoni me rozmarinën. Dëgjova shumë qartë që të flini me rozmarinën, që mund të shikoni ëndra shumë të bukura sot, apo të pini çaj rozmarine, ta nuhasni rozmarinën, ta përdorni në gatim, ka shumë mënyra se si mund të përdoret rozmarina. Mund të punoni me afirmime, dhe gjithashtu një mantra që unë shkruajta për sot për ne, nëse ju dëshironi të punoni me të dhe mund të gjeni dhe një mantra për ju, një shkrim, një dedikim, një letër që mund të shkruani duke uzuar nga intuita juaj, por kjo është ajo që unë ndjeva e uzuar që ta ndaj për të gjithë për jush, që është si gjithë përfshirëse. I dashur univers, faleminderit që po më udhëzon nëpërmjet intuitës në rrugtimin tim dhe në hapat që duhet të ndjek. Mos zgjedh të dëgjoj intuitën në vend të frikës. Më ndihmo të lutem të shikoj pengesat e mundshme në rrugën time dhe t'i largoj ato, ose të krijoj gjëra të bukura me to. Lejo intuitën time të jetë e fortë dhe të më udhëzoj, të më ndihmoj të zgjedh me maturi, lejo zemrën time të më tregoj të vërtetën time
dhe kësaj unë të jem në përputhje me të. Dhe kështu është. Dhe në fund do të shkruani emrin tuaj. Mund të jetë kjo, mund të jetë diçka tjetër, çfarë do që ju të dëshironi për të shkruar. Thjesht si një farë letre, rituali që mund të përdorni sot, që është diçka e bukur për të bërë. Këto ishin ata që unë mendova të ndaj si një video e shkurtër dhe thjesht informative në lidhje me këtë datë, që e ndjeva shumë të arsyeshme sepse është e rëndësishme dhe mund t'ju ndihmojë ju në rrugtimin tuaj. Dhe pse jo? Të mos merrni dhe ju nga këto energji kaq suportuese për gjithë ju që vërtet jeni të interesuar. Shumë faleminderit për të gjithë për jush, faleminderit që komentoni eksperiencën tuaj dhe do doja shumë të dija opinionin tuaj në lidhje me sa folëm, eksperiencën tuaj. Jam shumë e lumtur nga thellësia e zemrës për këtë komunitet që do thotë vërtet shumë për mua, për komentet dhe eksperiencën që ju ndani, dhe sigurisht jam këtu për ju për të ndihmuar, nëse ju vërtet keni nevojë për një mikesh, t'ju ndihmoj në këtë rrugtim, nëse ndoshta keni frikë apo nuk doni ta bëni vetë apo nuk e shihni dot qartë këtë pengesë në rrugën tuaj, unë mund të ndihmoj të shikoni këtë pengesë, ta shohim së bashku pra, të mund ta çlirojmë së bashku dhe që ju të mund të jeni të hapur me zemër të hapur ndaj fillimeve të reja në jetën tuaj. Mund të më kontaktoni dhe si gjithnjë do të jem e lumtur të jemi kesh në rrugtimin tuaj. Faleminderit, shihemi në video tjetër, mirupafshim.